Mirëmbrëma. Nga Shqipëria jeni? Jeni shqiptar apo grek? Grek, po flas shqip. Flet shqip? Nga jeni? Nga Pramthia. Pramthia? Nga Pramthia, nga Ipiroj, Pramthia, ne. Çamuria. Je çamë? Grek çamë, afu jam në çamuri. Gjuhën shqipe si e keni mësuar? Nga babaj, nga nana. Ne. Nga gjishi, ne. Familjen tuaj jeni martuar me fëmijë? Po, nuk u flasin fare, gruaja? hiç fare. Gruaja ime ishte nga kufia, nga baburi, e nuk u flet asnjë fare, hiç fare nuk u flet. Shqip, nuk u flet hiç fare. Dua të bëj një pyetje tjetër. Pse nuk e keni ruajtur, nuk ja keni kaluar gjuhën fëmijëve tuaj, siç ma ka dhënë ju? Babaj, nëna, gjyshi. Në shkollë, në shkollë pësa nuk e pësojnë, nuk u dinë, e di u tani, ne. Ky personazh i rastësishëm i njërës prej rrugëve kryesore të Athinës, kaq i veçantë dhe befasues, me shqipen e tij antike dhe me theks të ndikuar dukshëm nga shqiptimi grek, duhet i jetë ndër të paktet personazhe që ende dëshmojnë se 10 vjet më parë, shqipja ka qenë një element gjithnjë i pranishëm në vendin fqin. Një çam do të përgjigjej çdo shqiptar që dallon atë në ekranin e televizionit. Një vorjo e period do të përgjigjej një grek, ndërsa dikush tjetër që e njeh më mirë historinë mes dy vendeve mund të shtonte. Ndoshta një arvanitas. Një prej atyre qindra mira shqiptarëve të zhvendosur në vendin fqinj disa shekuj më parë, që arritën të ruajnë deri në fundin e shekullit kaluar gjuhën, traditat, e pse jo, edhe mënyrën e tyre specifike të jetesës. Që ditën që ishin pjesë e Greqisë moderne dhe që ndikuan jo pak për prosperitetin e saj, që qenë aktiv së paku, deri në atë moment kur në rrugët e qytetit lashtë bërritën emigrantët e parë nga atë dheu i tyre e origjinës. Personazhe kompleks, shumë herë të çuditshëm, të transformuar nga varfëria, nga dhuna, nga dhimbja, por jo rradhë, edhe nga një mungesë dëshire për të ruajtur identitetin dhe origjinën e tyre. Ne, kalimera. O, dhe milao, Kalimera, ti kalete? Ja, ma leo dhe milao. Dhe selon. Apo po ishte? Akuse τώρα, δεν θέλω να βγω τελειόραση, τελείωσε. Πες μου από πού είσαι, αυτό έχει σημασία. Από Αλβανία είμαι. Α, είναι Shqiptar, mirë mëgjesi një herë. Ja, filloj tash, mirëmëngjes. Se nuk doni të flisni? Jo nuk dua të flas, nuk kam qef që të dalim shumë për televizor atë. Se kam qef, nuk. Έλα πατριώτη μου εσύ. Πάρα πολύ ωραία. Τι κάνετε? Καλά. Mirë mëgjesi. Mirëmëngjes. Ç'kemi? Je Shqiptare, po unë këtu. Po, ja te kiti qani këtu. Presim afendikon të vitani. Diko? E Të fendikon. bosman. Pronarin. Ne. Po ndonë. Si ja kaloni këtu? Si janë marrëdhëniet tuaja me shokët tuaj? Ë? Cilat janë marrëdhëniet tuaja? Fantastike. Fantastike. Shumë klientë bashkëdhetar tanë këtu për të njerë? E tregove Diqanin na morën qafë. Vinë shumë bashkëdhetar? Jo dhe shumë, po ka shumë njerëz që vinë. E shtrirë mbi 8 kodra, po ashtu si qytetet më të famshme të Europës, Athina është jo vetëm kryeqyteti i Greqisë, por sëbashku me Romën e Jeruzalemin, një ndër 3 vendet më të rëndësishme të historisë antike të botës.
një vend ku qytetërimi antik njohu shkëlqimin e tij më të madh dhe pejgamberisi udhëtimin e tij në përbot. 5000 vjet më pas, qyteti rua në fakt fare pak ose as pak nga shkëlqimi i tij i dikurshëm. Me përjashtim të disa rënojave në kodrën ku ngrihet Akropoli, fare pak gjëra të kujtojnë zhvillimin dhe qytetërimin antik. Qyteti është i zhurmshëm, me një arkitekturë kaotike, ku reflektohet gjithnjë ngërçi i viteve 60-80, kur qyteti me sa duket ka pasur bumin e tij ekonomik, ndërsa 5 milion banorët, afro gjysma e popullatës së Greqisë, reflektojnë gjithë mentalitetin dhe koloritin e vendeve prej nga vit. Këtij ansambli ku migracioni ka lënë vullin e tij, janë shtuar në 15 vitet e fundit edhe emigrantët, një dimension i munguar në një vend ku emigracioni jashtë ishte një zgjidhje edhe për vetë ata. Një armatë e madhe për popullatën e brishtë të Greqisë, ku 650 deri në 800.000 emigrantët shqiptar zën pa dyshim vendin e parë, nga të cilët thuajse 400.000 vet jetojnë pikërisht këtu, në Athinë dhe rrethinat e saj. Gati 8% e popullatës së qytetit dhe njëkohësisht numri më i madh i shqiptarëve të përqendruar në një qytet jashtë kufive të Shqipërisë. Por jo vetëm kaq. Me 400.000 shqiptarët e saj, Athina duhet të jetë qyteti i dytë në botë me më shumë shqiptarë, pas Tiranës dhe përpara Prishtinës, Shkupit, Durrësit apo Shkodrës. Një qytet i çuditshëm ku shqiptarët kanë lëngjuar me vetëm sot, por qindra vjet më parë. Një qytet me 3500 vjet histori, që ndër e civilizimit antik grek, por njëkohësisht dhe nga qytetet më të njohura të lashtësisë në botë, Athina vijon të mbetet nga qytetet më të rëndësishëm të Ballkanit. Një qytet i cili ka lidhje jo të vogël, lidhje të gjata me Shqipërinë dhe me shqiptarët. Dihet që gjurmët e para të shqiptarëve, nuk flas për gjurmët antike, por gjurmët e dëshmuara në periudhën pak më moderne i takojnë shekullit 14, rreth viteve 1300, kur luftëtarët e gjim bue shpatës u nisën nga Arta, nga zonat rreth Gjirokastrës, duke luftuar deri në rrës të Athinës. Por në vend që të riktheheshin pas luftëtarët e gjim bue shpatës, për luftëtarët shqiptar mbetën dhe u vendosën në Athinë, u vendosën kryesisht në zonat rreth Akropolit, ku krijuan një lagje të famshme, lagjen e quajtur Plakat, dhe ku vazhdojnë të jetojnë të paktën deri në fillim të shekullit vazhdonte të mbetej një lagje e mirëfillt shqiptare pasardhësit e tyre. Një lagje e cila kishte ruajtur traditën, kishte ruajtur dhe emrin Arvanitas, i cili u pasurua dhe me prurë tjera, sidomos ato të viteve 1400 e më pas. Gjithsesi, do të thuhet se në të gjithë Athinën kanë mbetur gjurmët e Arvanitasve, familje të cilat kanë drejtuar për një periudhë të gjatë qytetin. Por historia i takon historisë, pra pavarësisht këtyre lidhjeve, pavarësisht faktit që një nga lagjet më antike të Athinës sotme, pra të Athinës moderne, mbetet një lagje me shumë lidhje me Shqipërinë. Athina është bërë dhe pritësja më e madhe, qyteti me më shumë shqiptarë, se pritësi më i madh i shqiptarëve në botë. Sipas dhënave zyrtare të Ministrisë Brendshme greke, rreth 250.000 shqiptarë, 247.000 aktualisht, janë të vendosur të regjistruar në zonat rreth Athinës, pra në qytetin e Athinës dhe rreth tij. Por numri i tyre duhet të jetë shumë më i madh, po të kesh parasysh një numër pafund emigrantë shqiptarë jetojnë dhe punojnë pa dokumenta në Greqi. Pra duket se Greqia ka më shumë shqiptarë sot, Athina ka më shumë shqiptarë sot se sa ka Shkodra, më shumë shqiptarë se sa kanë qytetet tjera të mëdha të Shqipërisë, më shumë shqiptarë se sa kanë ndoshta edhe vetë Prishtina. Pra numri më i madh i shqiptarëve i përqendruar në një qytet jashtë kufive të Shqipërisë, por ndoshta edhe brenda Shqipërisë i takon pikërisht Athinës. Janë shqiptarë pjesa më e madhe të cilëve kanë ardhur pas fluksit vitit 1990, janë vendosur duke bërë herë profesionet e tyre që sollën me vete nga qytetet e tyre të lindjes, pra nga dheu tyre, herë profesionet e reja të panjohura deri atëherë. Gjithsesi, me gjithë opinionet shpeshherë kontradiktore, me gjithë faktin që një pjesë nuk i pranojnë ose i konsiderojnë problematik, me gjithë faktin që një pjesë tjetër i konsiderojnë punëtor me mjaft profesionalizëm dhe që kanë ndikuar në rritjen e ekonomisë së qytetit, shqiptarët mbeten një pjesë e rëndësishme e qytetit, e kryeqytetit grek, një pjesë e rëndësishme e cila kanë kontribuar jo vetëm në ndërtimin e veprave olimpike, jo vetëm në përmirësimin e infrastrukturës së qytetit për lojrat olimpike të 2004-s, të verës 2004-s, por edhe në përgjithësi për jetën e qytetit Athinës. Rreth 250.000 shqiptarë, sigurisht se thash, cilët janë organizuar më mirë se sa kudo tjetër në botë, në shoqatat e tyre, në organizatat e tyre që kanë zërin e tyre, kanë organe shtypi, radio, kanale radio në cilat flasin shqip, pra duke u shndruar në një koloni të vogël, në një Shqipëri të vogël brenda kryeqytetit madh grek. Po cila është jeta e tyre, cilat janë problemet e tyre, si shihen shqiptarët nga grekët dhe
cili është opinioni i vetë shqiptarë për Greqë, si kanë pritur ato, si kanë qenë këto 15 vjet të tranzicionit, të atij që mund të quhet dhe tranzicioni i emigracionit shqiptar, sikurse është dhe tranzicioni shqiptar. Është një histori e gjatë e cila ka brenda saj shumë protagonistë, por edhe shumë ngjarje. Por mbërritja e shqiptarëve dhe emigrantëve të tjerë ka lënë gjurmë të thella në jetën e qytetit. Dora Bakujanis, kryetare e bashkisë që prej më shumë se një viti e gjysmë, një ndër personazhet më popullore politike në vend, e lindur dhe rritur në një familje të lidhur ngushtë me politikën, beson se ky 15 vjeçar ka qenë transformues për jetën dhe mentalitetin e qytetit ku ajo vetë është lindur 50 vjet më parë. Look, the change which took place in Athens in the last practically 15 years is a very big change. Athens from a unicultural city became a multicultural city. The increase of emigrants, mainly economic emigrants, and of course the biggest number comes from Albania, was very quick. E lindur Mitsotakis, vajza më e madhe e politikanit të njohur grek, Konstantin Mitsotakis. Duke studiuar gjuhën gjermane dhe atë franceze, por edhe duke dëgjuar bisedat e përnashme të Atit me një tjetër emigrant politik, quhej Konstantin Karamanlis, dhe më vonë do të bëhej kryeministër dhe president i Greqisë, një figurë mitike e politikës athinase. Mitsotakis dhe Karamanlis qenë rival të vjetër brenda partisë Diath, Demokracisë së Re, ndërsa 30 vjet më pas, dy trashëgimtarët e tyre, nipi i presidentit të vjetër, i quajtur Kostas Karamanlis, kryeministri aktual i Greqisë, dhe vajza e Mitsotakis, Dora Bakujanis, janë dy konkurrentët dhe figurat kryesore të partisë së prindërve të tyre. Jeta nuk ka qenë e lehtë për këtë grua të fortë. Ndoshta personazhi më popullor mes emigrantëve, përfshirë edhe ata shqiptarë. U martua me një gazetar të quajtur Pavlo Bakujanis, i cili u bë shpejt deputet, por më 1989 ai u vra nga organizata terroriste komuniste 17 nëntori. Bakujanis kujton se fëmijët e saj të vegjël që në autobusin që i kthente nga shkolla kur dëgjuan se babai i tyre qevrar, ndërsa dilte nga ashensori në zyrën e tij. Një goditje e hidhur për gjithë familjen, por edhe një shtytje për gruan e re që të hynte në politikë. Fillimisht deputete, ministre e kulturës, Dora Bakujanis u bë kandidatja kryesore për Bashkinë e Athinës, ku arriti në fund të vitit 2002 të zgjidhet me një numër rekord votash, duke bërë para kryetare bashkie grua dhe një ndër personazhet më të mbështetur nga emigrantët, të cilët, ndoshta edhe për hir të historisë së saj të hidhur, ajo i ka mbështetur dhe përkrahur jo pak. Në të vërtetë, ajo që thot Bakujanis, por jo vetëm ajo, është shumë e vërtetë. Sipas statistikave të PNUD, Greqia ka një shqiptar për çdo 20 deri në 25 grek. Kjo shifër e vitit 1999 duhet shoqëruar edhe me një të dhënë tjetër, po të PNUD, sipas të cilit ambasada dhe konsulatat greke në Shqipëri japin mbi 70.000 viza në vit. Por destinacioni grek është edhe për shqiptarët që marrin viza Schengen ambasadat e vendeve të tjera. Vetë historia e emigrimit shqiptar drejt vendit fqinj është sa e freskët, aq edhe e dhimbshme. 15 vjet më pas, shumë vetë kanë mundësi të referohen më qetë kujtesës së tyre. Robert Goro, një gazetar i ri në Shqipëri në vitit 1991, por një emër i njohur për raportimet e tij për BBC nga Athina, dëshmon se si dhjetra mijëra shqiptar të tjerë, ikja e tij ka qenë thjesht e detyruar. Unë erdha në Greqi kundër dëshirës time, e them sinqerisht këtë, po u detyrova të vi sepse gazeta ku punoja u mbyll dhe ishte mezi i vitit 1992,
Kështu që mora një vizë bashkë me time shoqe dhe erdhëm në Greqi ku fillimisht e patëm vështirë edhe ne ashtu si gjithë të përshtypje është se historitë e mbërritjes e emigrantëve shqiptarë në Athinë janë tmerrsisht të ngjashme, thuajse identike dhe si të diktuara nga njëjta dorë hyjnore. Shumica mbërritën aty nga mali, duke ecur në paracarën e janarit të vitit 1991 dhe duke u gjendur të befasuar përpara një realiteti që nuk e kishin menduar kurrë. Perëndimi, bota, vetë vendi fqinj, që një realitet krejt tjetër, i transformuar, një realitet drejt të cilit ata u dhanë me gjithë shpirt, pa e ditur se integrimi në një shoqëri të huaj nuk është as pak i lehtë, për të mos thënë shpeshherë i vështirë dhe i dhimbshëm. Punët tuaja si shkojnë? Ku ishe sot? Që gjurë zot? Servitje? Jo, shkojmë që pam rrës dhe Jonikos në Panathinaikos. Foto Strakosha, një ndër personazhet legjendar të futbollit shqiptar, portieri kombëtares Greqisë për më shumë se 15 vjet. Ishte ndër të parët që kaloi kufirin që ndante dy vendet, por që kishte ndarë dhunshëm për më shumë se 50 vjet, edhe familjen dhe ëndrat ati vet. I lindur në një familje greqisht folse në dërmi, ai ngjante i lidhur me vendin e len edhe për një fakt thjesht. Gjyshi dhe daja e tij jetonin që përpara luftës në Athinë. Ky fakt që ishte bërë dhe fatkeqësia e tij, duke i rënduar fort në biografi dhe duke ia mbyllur përkohësisht rrugën e karrierës sportive, u bë motivi bazë që një ditë vjeshte të vitit 1990 ai u nis drejt vendit fqinj. Isha sëbashku me gruan, vëllain dhe familjen e tij prej 4 personash, rrëfem portieri, në apartamentin e tij në një nga lagjet e qeta të kryeqytetit grek. Unë nisëm pa e ditur se ku shkojmë dhe pas kaluam traun e kufirit, ku një ushtar i lodhur na përcolli me fjalët e dhimbshme. E foto, s'kthehesh më. Nuk dinim ku të shkonim. Janina, qyteti më i afërt ishte 60 kilometra larg dhe ne duhet të shkonim në këmbë. Oficerit policisë greke i erdhi keq. Ai bleu disa portokallata për fëmijët dhe pagoi taksin që na çoi në qytet, ku do të jetoja për disa kohë. Po atë natë, kujton Strakosha, në shtëpinë ku ishin, u mblodhën shumë grek që filluan t'i tregonin se si funksiononte ajo shoqëri. Ne dëgjonim pa e kuptuar se çfarë thoshin, pa e ditur se të integrohesh në një vend të huaj është më shumë se sa e vështirë. Problemi i parë foti është që nuk është se ka portier tjetër, do t'i bëj zotën, se këtu fillon. Edhe kjo nuk është gjë e mirë, amë. Mirë, s'është gjë e Se mirë. është më e mirë, ishte më e mirë dhe më kënaqësi shpirtërore, nëse do kishte 2-3 dhe do ishte edhe do ishte ama një minutë, duhet ta justifikosh dhe atë. Sado që thua që s'ka të tjerë, për mendimin tim ka se nuk duhet të rrihet të shes mend tani, nga që kaluan kaq vite, jam në ekipin kombëtar dhe them që s'ka. Ka, se dikur si puna ime, po dhe disa të tjerë, kështu e kanë nisur. Me atë mosbesim, me atë që o po si do na dali, o po si do vej, asnjëri nuk e mori portën në kombëtarës dhe tha, jam unë. Të nesërmen, shoferi i taksisë kishte thënë gjithë qytetit se portieri i kombëtares shqiptare gjendej në Janin dhe presidenti i klubit të futbollit erdhi të fliste me mua. Firmosa me të një kontratë që më pas rezultoi një mashtrim i madh. Ishte leksioni i parë i një vendi krejt të panjohur. Strakosha padyshim që nuk ishte i vetmi. Një tjetër shqiptar, më pak i njohur në atë kohë,
por ndoshta sportisti më i famshëm për Greqinë në të gjitha kohrat, kaloi nëpër një rrugë të ngjashme. Pirodhima ishte vetëm 19 vjeç e gjysmë kur futi në xhepin e tij një pasaport kuqezi me vizën greke dhe me avionin në linjës olimpik udhtoi drejt Athinës. Ai kishte premtimin e presidentit grek të peshngritjes që të stërvitej me ekipin kombëtar elen dhe padyshim nuk e dinte se po shkonte për të hyrë përfundimisht në historinë e vendit fqinj, por që njëkohësisht po hapte një endek të thellë dhe ende problematik me vendlindjen e tij. Ja se si i shpjegon Pirodhima shkaqjet e ikjes së tij. Unë hika i fundit nga ekipi 17 ndorit. Në klubi 17 ndorit, në gusht unë isha në Korçë me ekipin kombëtar, kishin hyrë 16 veta në ambasadat. Kishin vajtë në Amerikë, në Gjermani, në Amerikë jo, nuk ishim ambasadat amerikane atëherë. Në ambasadat gjermane, italiane, në Hollandë kishte vajtë Alfred Setlari, kishim shumë çuna. Edhe kisha ngelur unë me Zefin, me Zef Kovacin, trajnerin tim, edhe Lenz Gogën. Si përfundim, gjendja ishte shumë e varet, domethënë nuk ja vlente atë bëj se stërvitje, se ja na merrte Zefi, hajde çik akoma, bëjmë çik. Po mundonte edhe ai shifte gjendjen që nuk kishim një oreks edhe kef. Gjithë bota ishte, shkoshte në pallat për shembull, i bishe zilet ke komshiu, edhe thoshte komshiu tjetër, hiku ai, tani hiku në Itali. Ishte një gjendje e tillë, nuk bonte përshtypje. Për shembull, unë në fund fare, garën e fundit, jo më falni, garën e fundit e kisha bërë jo në Korçë, e kisha bërë në Turqi. Kishim vajtë në Turqi edhe u ktheva në nëndor të 90-s, në 29 nëndor u kthyem nga Turqia, edhe kur pan këta çunat nga lagja ke rrugë Elbasanit, se ishin si punë, u mblesin 20 ke rrugë Elbasanit. E në thamë, po ti o gomar, u ktheve prapë, me thamë se po rish aty. Domethënë, gjendja ishte e tillë, u gjithu mundojshin me hik në atë moment. Historia e peshngrisëve shqiptar do të bëjë më pas çështje e rëndësishme e mosmarrveshjeve, por edhe emërisë mes dy vendeve, ose më mirë të thuhet, imërisë shqiptare ndaj vendit fqinj. Shqiptarët kanë besuar gjithnjë që grekët kanë kryer në një farë mënyrë një lloj grabitjeje, jo thjesht për faktin se disa nga sportistët tanë më të mirë, si Luan Shabani, Viktor Mitro, Agim Xhelili, Mirela Manjani apo Pirodhima, konkuruan për ngjyrat greke, por edhe sepse shumica e tyre u detyrua të ndërrojë dhe të modifikojë emrat dhe origjinën e tyre. Pirodhima ka qenë padyshim targeti kryesor i kritikave, mëris e pse jo urrëties shqiptare. 5 vjet më parë kur në Sydney ai sapo kishte fituar medaljen e tretë të artë në 3 olimpiada radhazi, në tetor të vitit 2000 gjatë ndeshjes Shqipëri-Greqi, një banderole madhe binte në sy me sloganin Piro tradhtar, ne jemi shqiptar. Banderole i referoi një deklarate në të cilën besoi se Pirodhima kishte deklaruar se nuk donte të kishte në dejet e tij gjak shqiptari. 5 vjet pas kësaj, me dhimbjen që i ka shkaktuar ai mbi shkrim, Pirodhima tregon se nuk e ka bërë kurrë një deklarim të tillë. Nuk e di kush e ka mohuar, be kanë mohuar të ndjej veten sikur jam çik në gjyq nga ato të akuzuar. No, jo, është logjike, duhet të sqarohen këto muhabete. Unë u linda, si thash, në Tiranë, u rrita 19 vjet në Shqipëri. Kam shok, kam mik, nuk mohohen ato. Mora shumë gjëra nga Shqipëria. Kisha gjithë të trajnerë, Bujar Bodinakun, Faik Nebijen, Zef Kovacin, Tole Shakirin, Niko Bunecin në ekip kombëtar. Mund t'i mohosh to? Vështirë që dikush tjetër të jetë përfolur, kritikuar, mallkuar më shumë se sa Pirodhima nga këta kampion në vendlindjen e tyre, por pakush mund të thotë se cila do të ishte alternativa e tyre më e mirë. Vera Bregu, një kampione e njohur e kërcimit së gjatë dhe tërhapshit, një emër mitik i atletikës shqiptare, ka emigruar për më shumë se 9 vitesh në Greqi. Ajo tregon se nuk i ka munguar oferta të tilla, por se nuk i ka konsideruar kurrë ato. Kam pas oferta, kam pas, por e kam një vedin në shpirt shqiptare. Edhe kam pas me pasion gjithmonë t'jap për Shqipërinë zgjatet më të larta. Por 15 vjet më pas, kur mëria e parë ka rënë dhe kur kujtesa e dheut që ajo e pretendon me të drejtë thuajse nuk ekziston, ajo duket disi e dyzuar. Pyetje se nëse kjo ofertë do të ishte bërë tani, si do të reagonte, i përgjigjet fare thjesht. Do ta pranoja me gjithë qejf. Pse do të them do ta pranoj me gjithë qejf? Në vitet 98-99 kur kam marrën pjesë këtu, Shqipëria, do të thonë, një atlete që kishte
mundësi të jepte jashtëtit, kishte vetëm një vera bregu. Edhe atë nuk e respektuan, mund të them. Për një gardë kishim këtu një kampionat ballkanik, edhe isha e vramë. Dhe me thonë një gardë që nuk bana, arritën të më dënonin një vit. Këtu e din gjithë që unë kam bërë sport me shpenzimet e mia. Kam shku në për Europë, gjithkund që kam shku me shpenzimet e mia. Nuk i kanë respektua ato gjana. Edhe jam shumë e pikëdhuar, e trishtuar. Ka midis tyre të tjerë, që besojnë se nuk din ende mirë pse kanë ikur, por se e kanë bërë këtë dhe tashmë të gjykosh të shkuarën për mirë apo për keq, nuk është aq e lehtë. Laert Vasili, një aktor i njohur i teatrit kombëtar grek, emër popullor në Athinë, rrëfen se i filloi studimet në Akademinë e Arteve në Tiranë. Ai e mban mend ende atë ditë me shi të vitit 1994 kur u largua, por nuk di të thotë se cili që shkaku real, mërzia në qytetin e lindjes, aventura apo thjesht kërshëria për një vend të ri në të cilin flitej edhe gjua e lindjes së nënës së tij minoritare. Ka qenë qershor dhe që e çuditshme sepse në një ditë qershori të 94-s ka rënë shi. Unë kam kështu një lidhje të veçantë me shiun. Kur bie shi nuk e di, ndihem shumë mirë, nuk e di, e pëlqej shumë shiun. Ka qenë qershor, binte shi dhe kam qëndruar rreth 10 apo 15 minuta duke parë akademinë që lagej nga shiu dhe unë detyrimisht isha bërë qull. Dhe ka qenë dita ime e fundit. Të nesërmen largohesha për Athinë për të konkuruar. Dhe kështu e quajta si një bekim, sikur nuk po aratisesha nga Shqipëria, po ikja me një farë bekimi. Kjo nuk ka të bëjë domethënë me nëse jam prestigjioz apo jo, po nuk e di, apo është çështje besëditnie, po më pëlqeu ai momenti, e fiksova, e mbajta dhe besoj që më ndihmoi, të paktën në gjendjen time shpirtërore për të përballuar me një juri e cila ishte komplet e huaj dhe unë s'njihja asnjërin. Në të vërtet, statistika dëshmojnë se numri më i madh i ikjeve i takon kryesisht viteve 1991-1994. Një fluks i dytë intensiv është regjistruar në vitin 1997-98, por pas vitit 1999, numri i emigrantëve që tentojnë të vendosen në Greqi ka rënë dukshëm. Së paku i atyre emigrantëve që shkojnë atje së bashku me familjet e tyre dhe e zgjedhin si atdheun e tyre të ri. Një numër i papërcaktuar, por gjithnjë në rënje emigrantësh sezonal janë lidhja e vetme që mbetet ende me migracionin e ri shqiptar drejt vendit fqin. Po kaq i përcaktuar në kohë është edhe kualiteti i emigrantëve. Ikja e viteve 1991-94 dërgoi në Greqi jo vetëm punëtorët e kualifikuar apo jo, viktima të rënimit dhe mbylljes së industrisë së rëndë shqiptare, por edhe dhjetra mijëra të tjerë që për Shqipërinë e kohës klasifikoheshin në grupin e intelektualëve. Njerëz të shkolluar që i nënshtroheshin disa arsyeve, kishin humbur vendet e tyre të punës dhe emigracionin e shihnin si mjetin e vetëm të mbijetesës. E ndjenin se rrogat dhe të ardhurat e tyre financiare që janë fare të pamjaftueshme krahasuar me atë që ju ofronte vendi fqinj, qoftë edhe për një punë të rëndomt, ose thjesht njerëz që emigrimin e shihnin si një mundësi interesante për të shpëtuar rutinës së përditshme dhe mungesës së shpresës në Shqipëri. 15 vjet më parë, pritja ka qenë gjithsesi ndryshe. Pa ndonjë informacion të veçantë për Shqipërinë komuniste, qytetarët grek u shokuan nga mjerimi dhe varfëria që po mbërrinte nga kufijtë e tyre verior. Imazhet e asaj kohe qenë jo vetëm shokues, por janë ende tronditës edhe për vetë emigrantët e kohës kur ju kthehen atyre. Shqiptarët në fillim u pritën jashtëzakonisht mirë, këtu ndikoi në masë të madhe jehona që mediat greke u bën ndryshimeve të sistemit në Shqipëri, po luti rol edhe një farë do ta quaja mëshire kristiane që predikoi shumë tek grekët, tek familjet tradicionale greke, dhe kjo ishte arsyeja që populli grek ju gjen jashtëzakonisht shumë emigrantëve, refugjatëve më saktë, të ardhur nga Shqipëria, duke ju ofruar shtëpi, duke ofruar punë, duke ofruar orendi shtëpiake, veshje,
Thuajse të njëjtin opinion me të ndan edhe Bashkim Zeneli, që prej 3 vitesh ambasadori i Shqipërisë në Athinë. Në shërbimin diplomatik që prej thuajse 8 vitesh, ai ka të arshivuar në CV-n e tij një stazh të gjatë kohës si gazetar i televizionit shqiptar përpara viteve 90. Më 1991 u angazhua me Partinë Socialiste duke u bërë edhe deputet i saj, ndërsa më 1997 e shkëmbeu karrierën politike me atë diplomatike. Për 5 vite shërbeu si ambasadori i Shqipërisë në Gjermani, duke qenë njëkohësisht ambasadori i parë shqiptar që pas thuajse 60 vitesh e transferoi selin e ambasadës në Berlin. Bashkim Zeneli beson po ashtu se problemi bazë nuk është thjesht emigrimi dhe pritja e grekëve, por edhe vështirësia për të integruar në një shoqëri të re dhe të panjohur. Emigracioni don përballje të veçanta, po ta bëjmë një krahasim edhe një shtetas shqiptar që vjen nga Bushtrica e Kukësit, apo nga Shqiptaret i Kukësit, apo nga Lekbiba e Tropojës, të vinë Tiranë, ka probleme. Ka probleme akomodimi, ka probleme shtëpi, e kanë filluar me plasmas, pothuajse me çadra etj. Dhe do të sistemohen në punë, ndoshta është dhe 60 vjeç dhe duhet të mësoj maqinën të marrë patentën, sepse se ka pas nevojën në Kukës, për shembull, dhe i lind nevoja tani. Kështu që janë disa përballje që aq më tepër migracionin, radh parë gjuha, përshtatja me legjislacionin, me rregullat etj. Por unë i përmbahem, jam përmbajtur që ne duhet jemi mirënjohës në radh parë popullit dhe qeverisë greke për bujarinë që ka treguar për pritjen e këtyre mbi 600.000 shqiptarëve, të cilët vitet e fundit me punën e tyre, me qëndrimin e tyre korrekt etj. Kanë bërë që edhe imazhi ndaj tyre të ndryshojë shumë. Por pritja e parë mbreslënse e grekëve, reportazhet e televizionit që bënin thirrje për të mbështetur këtë popullat që ikte nga njëri prej regjimeve më absurde të botës dhe për një varfërie thuajse afrikane, filloi shpejt i lër vendin jo vetëm ftojes, por edhe mërisë. Një mërie që më pas u bë dominuese që ka lënë ende gjurmë të forta. Por si ndryshoi opinioni i grekëve nga një pritje e mirë në një antipati absolute, cilat që janë shkaqet reale apo psikologjike që ndikuan në këtë transformim rrënjësor, që prishja e imazhit të shqiptarëve, krimet dhe problemet që ata krijuan në momentet e para të integrimit në një shoqëri të re dhe të panjohur, që ksenofobia e njohur e grekëve apo problemet e vjetra tradicionale mes dy vendeve. Probleme që duken se ngren kokë shpesh dhe që u bën evidente në vitin 1993 dhe 94 në marrëdhëniet e tensionuara mes Tiranës e Athinës. Mund të jenë edhe të treja, që të marra së bashku, krijojnë ata ansambël mosbesimi e pse jo, për çmimi që ka krijuar kaq probleme mes nesh. Edhe pse sipas PNUD, grekët që nuk kanë kontakt me emigrantët kanë mendimin më të keq për ta. Problemi i parë, ai një lloj adhurimi grek për vetveten apo një lloj ksenofobie të njohur për ta, mund të ketë rolin e tij. Look, racism in Greece is not it's not the Greek philosophy. We Greeks were very ecumenic. We were immigrants ourselves for many decades. I know I have worked with the immigrant Greeks when I was in Germany, working for the Germans, but practically for the Greek community. So in Greece you don't have this kind of reactions. There might be some people who have xenophobic reactions or racist reactions, but it is not a national character, which it would be the first thing you would think of in Greece. Një shqiptar që punon me një grek, ballë për ballë, greku mund i thotë zotni. Kurse kur ndahet nga i dhe takohet me shokun e tij, do thotë unë isha me një shqiptar. Kjo është një shfaqje e diskriminimit. Patjetër që po, nëse unë si shqiptar kam kapur një punë më të kualifikuar se sa një punëtor grek, përsëri ai të gjithë ndjenjatën e tij do ta shprehën nëpërmjet diskriminimit, duke thënë shqiptar. Nuk e shprehën nëpërmjet të drejtave të njeriut që unë e mora drejtësisht apo pa drejtësisht vendin e punës, po e shprehën nëpërmjet kësaj.
Patjetër që ekziston diskriminimi. Ka edhe një tip, si ta themu ty, racizmi, nuk e kanë grekët. Këta janë racistë. Kanë atë të racizmit, si thuash. E kanë ndjenjën akoma, nuk kështu, do të them. Sidomos me shqiptarët njerë e kanë pak më të theksuar. Problemi më i madh që kemi patur ne këtu në Greqi është, do të thoya, janë çik racist më tepër se çdo në kuptimin që nuk dinë vlerat e njeriut, nuk kuptojnë, meqense shumëtit e shqiptarëve nga vitin 90 që erdhëm këtu në Greqi, vitet 90-92, që erdhëm këtu, shumëtit bën punë bujqësi ose punë një çik më të rënda se këto grekëve, që grekët i quajnë çik për pjesat më të ulëra të shoqërisë. Dhe nuk kishim atë, ishim një çik për buzër. Gjithë viteve 90-a dhe vazhdon edhe tani në vitin 2000, domethënë që jemi në këtë moment, nuk e pritnim, po kishim probleme të mëdha. Unë nuk e di tani, shumë herë nuk kuptojnë që jam shqiptar nga fytyra, nuk e di nga e folura si të që ti vi punë. Edhe shoh që flas në mënyrë me përbuzje shumë të madhe për shqiptarët. Tani për sa janë vlerët e njeriut i vlerësojnë kur të kanë hallin, se po s'patën hallin nuk i vlerësojnë kur. Ti je shqiptar, për ta duhet të ishe në një lloj mase disi çuditshëm, domethënë njëri jo fort i zakonshëm. Përpiqen të harrojnë të gjitha këto incidente. Nuk duan të bëjnë këto pengesë në marrëdhëniet e mia dhe në bashkëjetesën, bashkëekzistencën time me këto njerëz, me të cilën unë, mirë ose keq, kam lidhur këtu edhe 15 vjet jetën time. Paragjykime natyrisht ka më tepër në provinca, ka në, si thuash, në lokalitete, në zona rurale. Nuk besoj që këto paragjykime të marrin shkallën e një qëndrimi që mund të kthejnë, një qëndrim ndaj shqiptarëve, një qëndrim racist e tjerë. Në të vërtetë, shqiptarët më shumë se sa një herë janë përfshirë në debate publike ku paragjykimet për çmimi, por edhe racizmi i pastër kanë ngritur kokë dukshëm. Një prej tyre, padyshim më i dhimbshmi, por edhe më publiku, ka qenë ai Odiset Cenajt, një djalë i ri nga Shqipëria, biri dy prindërve intelektual, që transformimet e fillim viteve 90 dhe vështirësitë ekonomike i vendosën në një qytet të vogël pranë Selanikut. Djali i ri, i cili pjesën kryesore të edukimit e mori në Greqi, ishte nxënësi më i mirë i shkollës ku studionte. Sipas një rregulli të vjetër grek, nxënësi më i mirë i vitit bëhet flamurmbajtësi i shkollës në ditën e parë të fillimit të saj. Por Odiset Cenaj nuk do ta mbante kurrë flamurin që i takonte. Në këtë rast, dëftesa e tij e shkëlqyer do të ishte e pamjaftueshme dhe e pafuqishme përballë mërisë së një lokaliteti, prindërve të nxënësve, por edhe mësuesve që vendosin që një emigrant shqiptar në asnjë mënyrë të mos mbante flamurin grek. Çështja e tij u bë problemi më i debatuar i Greqisë për më shumë se 3 muaj, duke përfshirë në të personalitetet më të larta politike, por edhe me mijëra emigrantë të thjeshtë. Një vit më vonë, Odiset Cenaj u largua drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku nga Bostoni lëshoi deklaratën e parë. Kam arritur në një vend ku të gjithë të thonë mirë se erdhe dhe ku askush nuk të pyet për komsin. Ai më shumë fitoi që nuk u lejua të ngrej flamurin, sepse ai ishte absolut, por ai fitoi sepse ati doli në mbrojtje presidenti grek, i doli në mbrojtje lideri i sotëm i opozitës, që në atë kohë ishte ministër i jashtëm, zoti Papandreou, i doli në mbrojtje zonja Bakojani, e cila tha nuk e di ç'do bëja po t'i nolte djalit tim në Amerikë një gjë e tillë. Por një tjetër problem që ka prekur thellë raportet mes emigrantëve dhe pritësve të tyre, mbetet edhe ai i ndryshimit të emrave. Mbi të gjitha, zëvendësimi i emrave me origjinë myslimane me emra të mirëfillt ortodoks, që të jesh i pranueshëm për pronarin tënd, ndryshimi i emrit është hapi i parë, një hap që duket se e kanë bërë shumë vetë. Pa ndier dhimbjen që çdo njeri do të ndjente kur lë pas një pjesë të identitetit të tij. Them të drejtën, më thrasi me emër tjetër. Këtu ka qenë një, po të them si koincidencë emri im për shembull, kur u kam thënë në fillim që kam emrin Besnik, më kanë thënë shumë e vështirë që ta thuam këtë emër. Jo se është emri im Besnik, po dihet se
shqiptari me fjalë besa njëra e tjetër, edhe më ka marrë 3 germat e fundit e emrit tim, Besnik, edhe më thret Niko. Po. Edhe jam detyruar me fjalë, pavarësisht me mirë kuptim, që ta pranoj këtë emër me fjalë, po me dokumenta jam i rregullt me fjalë, tamam me emrin Besnik. Po në familje, ndodh që të rasin Niko fëmijët, për shembull, të rasin babi Niko? Ja, nuk e kam ushqyer. Edhe këtë fëmijë që e shikon, ka lindur këtu, edhe jam munduar që t'i mësoj gjuhën e pa shqipen. Emrin si e ke dhënë? Emrin e ka grek, po është me 2 emra. Panajoti edhe Trilon. Këtu tash më thrasin Petru se kam ja 10 vjet këtu ke kryetëri, qysh se kam fillu edhe se kam ndru. Po edhe emrin tim Tahir e di. Domethënë pronarët e të gjithë. Shqiptarët janë detyruar këtu të ndrojnë emra, të ndrojnë për hir të mbijetesës, po mendoj që ky moment ka kaluar, nuk duhet ta bëjnë më. Ose dhe ata që e kanë bërë le të dalin kur u jepet mundësia në media, në gazeta apo në shtypin elektronik apo në televizion të dalin dhe të thonë që jemi shqiptar. Domethënë do jetë shumë mirë, do jetë krenari, do nesër ai shqiptari që punon në ndërtim, ai emigrant i thjesht, do jetë si me kokën lart. Ti kam atë? Këlla. Apo bujse? Në Albania. Jeni shqiptar. Si e keni emrin? Ilirian. Ilirian, po këtu si u thrasin? Ilirian. Se keni edhe emër shumë bukur. Jam baptizmen është këtu. Jam i baptisur. Si u thrasin? Ilia. Ilia. E ke vënë me dëshirën tënde apo i ke qenë detyruar ndoshta nga kushte si shumë? Me dëshirën time. Se do unë këtu jetoj. Po, me dëshirën time. Me dëshirën tënde, nuk ka qenë kushtet domethënë që të kanë detyruar. Jo, s'ka detyruar njëri. Si ndjeheni këtu në Greqi? Shumë mirë. Si mund të bëj? Punoj, i palës, si thonë. Marrëdhëniet tuaja me pronaren që është vendet. Shumë të mira, po, shumë mirë. Paguan mirë. Me një bashkëkohë fto. Me një pagesë normale, Normal, bashkëkohë fto gjithë 750 euro në muaj. Bashkëkohë po. Me asfalja me të gjitha, me sigurisht po, sigurisht në plot. Të gjitha. Shumë shqiptarë vjen, shumë nese. Ju silleni kështu si na pritet ne, Po. Gjithashtu, si me grekë, si me shqiptarët, si me të vojë, çdo që një lloj. A beson se ka racizëm në Greqi? Po, besoj. Ka racizëm. Ku Dhe besoj. Vetë, personalisht ku e ke ndjer? Në çfarë momenti? Në shumë gjëra. Unë jam i martuar me greke. A je martuar me greke? Po, kam një fëmijë. Faleminderit. Edhe shkoj ka shumë është çik vështirë. Neve shqiptarëve sidomos nuk ka shkojnë fare. Më thonë se keni shumë vite këtu. 13 vjet. 13 vjet. Ju sigurt të jep edhe një herë mundësia, po me gjitha këto gjëra që dini, që keni mësuar deri sot për një vend tjetër. Po se Greqia është një vend mik edhe ku gjithoni jonë. Po. A do nisësh edhe një herë nga Shqipëria për të ardhur në Greqi? Jo. Nuk do bëj asnjëherë. Jam penduar shumë që ka ardhur këtu në Greqi, po mendimet e mia nuk kam zbëjë mundësisë. Se jam gruaja ime është greke, fëmia mia është grek. Po çfarë do ta bëni? Nuk do të vini. Shumë arsye.
tronditën gjithë vendin. Do të me prano se një pjesë e shqiptarëve kanë bo jo zonat poshtra, po që na kanë ullë të tonëve. Duke ditë si në vend huj, je i huj. Nuk në rrëna si vend botës. Nuk në rrëna, je i huj, do ta ulli që kokën. Ashtë e natyrshme. Në këtë sfond të zymt, që ka edhe ai shpjegimin e tij, u gjendën përballë dy lloj qytetërimi. Në Janin, sëbashku me vllajën tim, dhe në mëngjesin e ditës tjetër që ju thash, erdhën disa persona nga klubi Janinës, cilët kishin marrë vesh që ka ardhur portieri i ekipit kombëtar shqiptar në Janin. Dhe shoferin i cili ne na solli në Janin, u kishte treguar shtëpinë në cilën neve qëndronim. Dhe vjen një person, i bie zilës së shtëpisë, dalim dhe kur dal jashtë derës, shoh një person i cili përveç fjalës mirëdita, më thotë kërkoj zotin Strakosha. Ngela si shumë i habitur, shumë i çuditur. Strakosha aty isha unë edhe vllai im. Disi ndrojtu në fillim i them kë zoti Strakosha kërkoni. Megjithmonë i thash fjalën zoti Strakosha, po më kuptoni për herë të parë në jetën time dëgjova fjalën zotëri. Por jo e gjithë situata ka ndryshuar sot pas 15 vitesh. Ende sot, jo vetëm në provincë, por edhe në Athinë dhe rrethinat e saj mund të gjesh shqiptarë që jetojnë si në fshatin e tyre, që nuk dinë të ambientohen me rregullat e jetës dhe të shoqërisë së re. Dallohen që larg nga veshjet e tyre demode, duket se lahen rrallë dhe kanë pak, për të mos thënë fare pak, nga shprehit normale të një njeriu që jeton në një qytet të madh. Pamja e tyre rrugëve ngjallë rrallë reagimin e grekëve që nuk e kuptojnë ende këtë lloj refuzimi për të bërë pjesë reale e shoqërisë. Aq evident është kjo se shumë shqiptar të tillë dallohen që larg, pa pasur nevojë për të folur apo për të pyetur për kombësinë e tyre. Një gjë që e dinë pothuajse të gjithë në Greqi është se shqiptarët punojnë kryesisht në ndërtim apo në bujqësi. Ata janë krau më i lirë e punës, por edhe më i shfrytzuari. Një krah pune që shpesh nuk ka as sigurime dhe që paguhet afro sa 40% e pagesës një greku për të njëjtën punë. Në të vërtetë, ardhja e shqiptarëve në 15 vitet e fundit i ka dhënë një hovë të jashtëzakonshëm ekonomisë e sidomos ndërtimit në Greqi. Shqiptarët kanë lënë veçanërisht gjurmë në ndërtimin e qytetit olimpik. Mbarimi i veprave të tij u bë i mundur fal punës së 30.000 shqiptarëve, për të cilët Dora Bakujanis përdori shprehjen simbol. Shqiptarët e kanë tani një monument të punës së tyre në qendër të qytetit. Është fshati olimpik. Por ky imazh ndërtuesi apo punonjësi bujqësie që dominon perceptimin grek për shqiptarët është aq i fortë sa krijon shpesh përbuzje, por edhe keqkuptim. Kam pas të paktën 2 herë incidente shumë të forta me policinë. Më kanë ndaluar, më kanë kontrolluar dokumentet, nuk e kanë besuar që u kam thënë që jam aktor para 4-5 vjetësh. U bë një problem i madh në shtyp. Domethënë që lloji polici që më ndaloi nuk më njihte. Kujtoj se unë tallesha që i thoshja, i dash dokumentat e mia shqiptare dhe ndërkohë i thoshja jam aktor, jam vonë për shfaqjen. Kujtoj se unë tallesha dhe në një farë mënyrë ushtroi dhunë ndaj meje dhe e shfrytëzova këtë gjë që të mos përsëritej më të paktën me bashkëdhetarët e mi. Ka qelluar shpesh që në udhëtimet e mëparshme, shoferët e taksive, kamarierët në lokale apo grek të tjerë të mos besojnë dot kurrë që një shqiptar mund të vinë në Greqi e të kthehet mbrapsht. Ideja e tyre fikse dhe e pandryshuar është që çdo shqiptar që vjen në Greqi shndrohet automatikisht në një emigrant. Rrugës nga aeroporti për në hotel, në qendër të qytetit, shoferët e taksisë nuk besojnë se jemi shqiptar dhe refuzojnë akoma më shumë ta besojnë këtë kur shohin kameran dhe kur u them se grupi ynë do të akomodohet në hotel Grand Bretania. Një shofer normal grek nuk mund ta besojë se në Shqipëri ka televizion dhe se jeta në Tiranë është mjaft e ngjashme me atë në Athinë.
Shoferi thot që një shqiptar nuk rrit dot kurrë në hotel Grand Bretania. Në të vërtetë, ky shofer nuk ka shkelur kurrë në ato hotel dhe nuk ka si ta di se ky hotel më i famshëm në Greqi, një vend takim i rëndësishëm politik, kulturor e biznesi, ka qenë krijuar nga një shqiptar. Sipas librit që tregon historinë e hotelit, një botim ekskluziv dhe luksoz, hoteli, një ndër më të vjetrit dhe të famshmit në botë, është krijuar në vitin 1864 nga një shqiptar, quhej Savo Qëndro, dhe sipas librit kishte lindur në Greqisë, në një familje shqiptare. Pasi kishte punuar për gati 10 vjet si bodyguard i njërit prej grekëve të pasur të kohës, ai vendoset përfundimisht në Athinë, ku themelon një hotel të quajtur Grand Bretania. Pikërisht përballë pallatit mbretëror grek, që më pas do të bëhej parlamenti i këtij vendi. I renovuar për një vit, hoteli rihapi dyert e tij për lojrat olimpike në gusht të vitit 2004, me një stil të theksuar klasik, me mobilje antike dhe me një shërbim fantastik. Ai është sot pika më e rëndësishme e jetës informale, politike dhe financiare greke. Vështirë që një grek ta besojë se hoteli më i famshëm në vend është krijuar nga një shqiptar, por menaxheri i hotelit e di këtë. Ai thotë se ka plot shqiptar që kanë punuar për rindërtimin e hotelit me rastin e lojrave olimpike, se ka shqiptar që punojnë këtu, por ka edhe plot pujtës nga Shqipëria që nuk dallojnë nga të huajt e tjerë të pasur dhe të famshëm. Pothuajse të gjithë kryeministrat dhe presidentët e Shqipërisë që kanë vizituar Athinën kanë fjetur këtu, por menaxheri shton se shqiptarët janë klientë thuajse të njohur të hotelit të famshëm. Në përgjithësi, grekët dinë fare pak, jo vetëm për prezencën shqiptare në Athinë, për lidhjet midis dy vendeve, por edhe për jetën në Shqipëri. Pak djeni kanë për Shqipërinë në aspektin e gjithanshëm të saj që duhet kenë. Kam përshtypjen se brezi unë i ri, rinia jonë, edhe brezi i rinisë time, kur kam qenë, kemi ditur shumë më tepër edhe për shkrimtarët, edhe për artistët, edhe për këngëtarët, se sa të dinë sot grekët për Shqipërinë. Për fat të keq, megjithëse janë dy vende fqinj dhe megjithëse këtu ka gati 1 milion shqiptar dhe në Greqi, në Shqipëri ka investime shumë të rëndësishme të bëra nga grekët, bile do të thoya që disa prej tyre janë edhe strategjike, megjithatë kam përshtypjen se opinioni grek e njeh shumë pak realitetin shqiptar dhe sa herë bie fjala për Shqipërinë, më shumë ka parasysh imazhet e vitit 1997. Por Robert Goro, si edhe shumë komentatorë të vëmendshëm, beson se kjo mosnjohje dhe ky dallim ka filluar të thyhet. Po këtë mendim shprehin edhe shumë grek. Sipas tyre shqiptarët kanë filluar të jenë pjesë e shoqërisë greke me të gjithë kompleksitetin e tyre. Banditët apo keqbërësit shkuan në burgje. Ata që qenë të zot kanë filluar një karrierë që shpesh e ka zilje dhe greku më i suksesshëm. Ata normalet janë angazhuar në jetën e përditshme. Sipas statistikave, afro 70% e emigrantëve legal janë në Greqi, sëbashku me gratë dhe fëmijët e tyre. Problemi i tretë i paragjykimit grek ndaj emigrantëve shqiptar mund të jetë ai historik dhe tradicional, që nga themelimi i shtetit grek më 1821 e sidomos pas krijimit të shtetit të pavarur shqiptar më 1912, marrëdhëniet mes dy vendeve kanë qenë të tensionuara dhe problematike. Grekët gjithnjë kanë pretenduar se jugu i Shqipërisë është territor grek, i njohur me emrin e Piri i Veriut. Shqiptarët vijojnë të mendojnë se jashtë kufive tanë kanë mbetur territore të mëdha shqiptare midis të cilave më rëndësishmja, Çamëria. Një territor i banuar krejt prej shqiptarësh që mbeti jashtë kufive të shtetit shqiptar më 1912. Pretendimi grek ngrihet mbi bazat e historisë thuajse antike, ndërsa pretendimi shqiptar mbi atë që të gjitha këto territore kanë qenë të përfshira në vilajetin shqiptar të Janinës, një ndër 4 vilajetet që përbënin tokat shqiptare të perandorisë otomane. Raportet mes dy vendeve kanë njohur së paku disa herë edhe përplasje ushtarake, si ato të vitit 1913, 1920 dhe ajo e fundit, ajo e 1949-s. Por vetë grekët besojnë se lufta më serioze mes nesh ka qenë ajo që në Shqipëri njihet rëndom si lufta italo-greke. Athina ka besuar gjithnjë se sulmi italian dhe saj ka qenë sulm italo-shqiptar dhe ju ka shpallur luftë të dy vendeve. Kjo gjendje lufte ka mbetur në fuqi për më shumë se 60 vjet e besohet se është ende, pasi parlamenti nuk e ka ratifikuar ende dhënien fund të saj. Në mënyrë paradoksale, Shqipëria dhe Greqia duhet të jenë të vetmet vende në botë që mbajnë në fuqi edhe një traktat lufte, edhe një traktat miqësie dhe bashkëpunimi. Logjika historike greke, si e shumë popujve të tjerë të Ballkanit, përfshirë edhe shqiptarët,
ka qenë shumë krenare për të pranuar ndihmën dhe kontributin e shqiptarëve në kryengritjen antiturke që solli pavarësinë e Greqisë. Grekët nuk e pranojnë origjinën shqiptare të Kolokotronit, heroi i revolucionit dhe kryeministri i dytë i Greqisë, të Bubulinës dhe të Marko Boçarit. Kjo mosnjohje ose verbëri historike ka rënë me sa duket në sy dhe të një emigranti të thjeshtë nga Mirdita, Paulin Marku, që ka mbaruar vetëm gjimnazin në qytetin e tij. Lufta italo-greke, shumë herë në televizor e gjën lufta shqiptaro-greke. Nëse kena bërë luftë kur grekut, as se kena thirrë marrë Shqipëri, me na shtrirë. Edhe si mos kur kanë festën. Se kena thirrë marrë me na shtrirë. Tuaj. Dhe është i vetmi kom, për shembull, që feston ditë fillimi lufte. Çdo kom mbot feston marrimin e luftës ose fitimin e pavarësisë ose së lirisë, këta janë vetmi kom, që unë se kam po, ose kam gjithë dhe parën edhe vetë, që festojnë ditën e fillimit luftës miqte. Edhe pastaj në Shqipëri janë gegët, janë toshkët edhe labët. E din që të thetë lab? Nuk e din ti, u e di. U e di, labesën. Labesën. Ish kristian edhe u bu musulman. Kur erdhi Turkia, Othomania, autokratori, që mos të mirë në tokat, dhënd, vite dhe mallin, u bun nga ishte kristian dhe u bun musulman. Edhe la besën. Plakat janë lagja më e vjetër greke, në të vërtetë është lagja rreth Akropolit, e cila ka mbledhur prej shumë shekujsh pjesën më të madhe të Arvanitës. Vende sot në gjurmët, në tabelat e rrugës duken gjurmët e mbjemrave Arvanitës, cilat kanë banuar këtë lagje deri në fillim të shekullit 20, një pjesë e tyre në pas janë spostuar, një pjesë ruajnë ende vendbanimet e tyre. Është lagja më e vjetër, e cila gjatë viteve të pushtimit turk ka qenë në të vërtetë dhe zemra e qytetit. Është lagja rreth Akropolit, e cila në kalimin e viteve, sidomos në 20-30 vitet e fundit, është kthyer në shpirtin turistik të qytetit, pothuajse të gjithë turistët lëvizin në këtë rrugë për shkuar drejt Akropolit. Katet e para, katet ku dikur banonin Arvanitasit, tashmë banesat janë zhdukur, janë shndruar në dyqanet tregtare, në dyqanet cilat vazhdimisht presin turistë. Në të vërtetë lagja quhet Plaka. Askush nuk di të japë një përgjigje të saktë se pse ky emër, një emër mjaft i njohur shqiptar, por ama pothuajse të gjitha kronikat kanë treguar që deri në fillim të shekullit 20 gjua shqipe ose shqipja e vjetër e arbreshve ka qenë gjua dominuese në këtë lagje. Por e shkuara është e shkuar dhe 400.000 emigrantët shqiptarë në Athinë mendojnë më shumë për përmirësimin e imazhit të tyre dhe për të ardhmen. Sipas tyre, problemi më emergjent mbetet ulja dhe reduktimi i kriminalitetit shqiptar. Të gjithë janë dakord në atë që kriminaliteti shqiptar në Greqi ka qenë më shumë se problematik, ka qenë i ashpër dhe se vetëm migrantët që kishin ardhur për të bërë një jetë ndershme dhe për të punuar e përjetuan me shumë dramacitet. U deshko që grekët, por edhe vetë shqiptarët emigrant, ta kuptojnë dhe ta pranojnë se kriminaliteti nuk ka komësi, se një kriminal është thjesht një kriminal dhe se duhet gjykuar si i tillë. Η μεγάλη πλειοψηφία των οικονομικών μεταναστών Αλβανών που ζει και εργάζεται στην Ελλάδα είναι οικογενειάρχες, μένουν νόμιμα με τις οικογένειές τους, δεν δημιουργούν προβλήματα. Βεβαίως, υπάρχει μια μερίδα μεταναστών Αλβανών που στην πλειοψηφία τους είναι άτομα τα οποία διαβιούν παράνομα στην Ελλάδα και συμμετέχουν στην εγκληματικότητα. Αλλά η συμμετοχή αυτή δεν μπορεί να ισχυριστεί κανείς ότι είναι δυσανάλογη σε σχέση με την εγκληματικότητα του υπόλοιπου πληθυσμού. Ουδής μπορεί να πει ότι οι Αλβανοί εγκληματούν περισσότερο και οι Έλληνες λιγότερο. Το έγκλημα, όπως ξέρετε, είναι συμφασμένο με την κοινωνία. Από τα στοιχεία τα οποία έχουμε, χωρίς βεβαίως είπαμε να είναι διαφορετική η εγκληματικότητα των Αλβανών μεταναστών από την εγκληματικότητα των Ελλήνων ή των άλλων εθνικοτήτων που υπάρχουν στην Ελλάδα, κυρίως φαίνεται στη διακίνηση ναρκωτικών, στις κλοπές, διαρρήξεις, ληστείες, στις πλαστογραφίες πιστοποιητικών, και εκεί πρέπει να κάνω μια υποσημείωση και να πω είναι λογικό οι οικονομικοί μετανάστες να μετέχουν περισσότερο στις πλαστογραφίες πιστοποιητικών, γιατί είναι τα δικαιολογητικά από τα οποία θα γίνει η νομιμοποίησή τους. Εκεί πραγματικά υπάρχει μια ευξημένη. Αυτό όμως δεν μπορεί να αναιρέσει τη γενική εικόνα η οποία υπάρχει. Και βεβαίως υπάρχουν και άλλες μορφές εγκληματικής συμπεριφοράς, όπως η παράνομη κατοχή όπλων σε μικρότερη έκταση. Εδώ πρέπει επίσης να σημειώσω και το εξής. Σε πολλές από τις εγκληματικές ενέργειες που μετέχουν Αλβανοί,
ενεργούν μαζί με Έλληνες κακοποιούς. Η εγκληματικότητα στην Ελλάδα έχει πέσει. Ακολουθεί πτωτική πορεία. Και βέβαια, όπως ακολουθεί πτωτική πορεία για τον υπόλοιπο πληθυσμό, για τους συμμεταπούς, ακολουθεί και για τους αλλοδαπούς. Γι' αυτό και σας καταλήγω στο συμπέρασμα αυτό που σας είπα πριν, ότι δεν υπάρχει διαφοροποίηση της μιας εγκληματικότητας από την άλλη. Sipas statistikave në raport me numrin e emigrantëve, kriminaliteti shqiptar është më i ulti sot në Greqi. Aktualisht vetëm 1850 shqiptarë gjenden të dënuar në burgjet greke. 90% e tyre janë arrestuar dhe dënuar për trafik droge, ndërsa pjesa e mbetur për probleme prostitucioni apo krime të tjera më të parëndësishme. Nga ana tjetër, prostitutat shqiptare që dikur mbushnin në rrugët e qytetit, thuajse janë zhdukur. Shumë emigrantë akuzojnë për situatën e vështirë mediat dhe shtojnë se janë pikërisht ato që tensionojnë më shumë situatën. Nëse i rikthehesh klimës së krijuar pas ndeshjes Shqipëri-Greqi në shtator 2004 dhe ndesjes së saj nga televizionet dhe gazetat greke, diçka mund të duket e drejtë, por mediat nuk janë mëkatarët e vetme në një klimë mëkati. Përpara ndeshjes së kthimit Greqi-Shqipëri, atëhere kur Federata Greke e Futbollit refuzoi të pajiste me bileta tifozët shqiptar dhe kur në sportele filluan të kërkojnë pasaporta për të shitur ato, qenë 16 gazetarë të njohur të mediave greke që bën thirrje për qetësim, për mirëkuptim dhe për të pritur ekipin dhe tifozët shqiptar ashtu siç duhet. Shqiptarët janë komuniteti më i madh i emigrantëve në Greqi, dhe ata përbëjnë afro 65% të tij. Në këtë vështrim, integrimi i tyre është kthyer në një lloj sfide, por edhe problemi për atë pjesë të shoqërisë greke që e kupton se zgjidhja e vetme është pikërisht ai, integrimi i tyre në shoqëri me rregullat dhe parametrat e saj. As you know, we have our kindergarten have a very, very big percentage today of Albanian children all around Athens. They have exactly the same treatment as the Greeks, as the Athenian citizens. They can go to the kindergarten. We have special, we are opening up now in a quarter of an hour a new welcoming center for immigrants, which is in a completely different level and a different bureaucracy and much more effective and quick and better as an establishment. If you want, you can come with me. You can see it now. We are making lessons. We are giving lessons for the Albanian women or Albanian men, but mostly women take part in it so that they can follow the classes of their children, so that they can understand what their children are learning. And of course, our municipal centers are always open to receive the immigrants when they want to have their own feast and their own classes or whatever they want. The other thing we did was that we opened a radio station. This radio station is a radio station for our immigrants, which means that you can listen in Albanian language all the news from Albania, from Greece. They are giving, you know, they know that when they open their radio, they will hear their language and their news. It is very important, you know. Γέλατε. Ξέρετε να κόβετε. Ωραία. Λοιπόν, κρατάτε κορδέλα. Κρατάτε κορδέλα και εσύ και εσύ. Και θα είναι γούρι χρειαζόμαστε. Ωραία. Πάμε, ελάτε, πέστε. Με το δεξί. Γεια σας. Καλημέρα. Ανοίξτε λίγο διάδρομο. Akoma pas 15 vjetëve, kur politikat e Bashkimit Evropian dhe fondet që Bashkimi Evropian Greqisë janë për integrimin e migrantëve, ne akoma flasim për lisimin e tyre. Pra është goxha e vonuar.
kam 3 vjet këtu në Greqi, jam pa dokumenta. Nuk kemi njerëz që të na ndihmojnë çështje dokumentash. Nëse mua për shembull kam 3 vjet pa ardhur, pse më jep një muaj afat. Problemi i arsimit në gjuhën shqipe, sidomos për fëmijët, mbetet një nga problemet më të debatuara. Grekët kanë hapur disa shkolla dhe kolegje private në Shqipëri, ndërkohë që në Greqi nuk ka asnjë shkollë shqipe. Por Bashkim Zeneli sqaron se ky nuk është një problem politik, por një problem financiar. Shqipëria nuk e suporton dot ngritjen e shkollave shqipe në Greqi. Sipas statistikave zyrtare, aktualisht ka më shumë se sa 60.000 nxënës shqiptar në shkollat greke. Nëse këtij numri do t'i sigurojë arsimimi, atëherë Shqipëria do të duhet të ndërtonte 240 shkolla me afro 1000 mësues. Një shumë kolosale, kryesisht e papërballueshme po të kesh parasysh se 2000 shkolla funksionojnë në gjithë Shqipërinë. Për shumë nga emigrantët, ardhja në Greqi ka qenë një mundësi për të shpëtuar situatës së vështirë në vendin e tyre. Së paku ky ka qenë motivi i përgjithshëm pavarësisht rrugëve të mbritjes apo të rreqjes së parë të qytetit. Sa vjet ke në Athinë këta? Se vjetë kam mbyllur 14 vjetë dhe duket sikur ka marrë vjetë. Megjithëse e çuditshme është se jemi këtu poshtë Akropolit dhe Akropoli është ajo pika lidhëse e imja me Athinën. Pse erdhe? Prandaj po i them se jemi afër Akropolit, se erdha të shoh Akropolin edhe ngela këtu 14 vjet çuditërisht. Edhe me të thënë drejtën ndjem mjaft mirë dhe ndjem me të vërtetë si në andeun tim të dytë. Kam krijuar marrëdhënie mjaft të mira me qytetarët grekë dhe ndjem domethënë i barabartë ata. Ç'mendim kanë grekët për shqiptarët? Grekët kanë mendime të ndryshme për shqiptarët. Pjesa më e mirë tashmë nga që edhe ne shqiptarët dhe shqiptarët përgjithësi janë integruar në shoqërinë greke. Po pjesa më e mirë din thjesht ndërtues. Jo, nuk është kështu. Nuk është e vërteta, nuk është kështu. Ka shumë njerëz që nuk merren, ka shumë shqiptarë, emigrantë që nuk intereson fare se çfarë bëhet, por tek baku të shpestirë. Tashmë vitet e fundit në veçanti shumë pjesë e mirë e shqiptarëve me integrimin e tyre dhe duke u interesuar për aktivitetet që bëhen, për edhe takimet që bëhen, marrin vesh sepse ka edhe intelektual, ka edhe mjek shumë mirë, ka muzikant shumë mirë. Pse ka pas mendim të keq përgjithësi për shqiptarët? Këtë mendim me sinqeritet të plot, sepse unë e kam jetuar vetë, e kemi krijuar në vetë. Pse? Këtë mendim të keq, se unë kam marrë që në fillim, në vitin 91 kam hyrë në Greqi, biles kam ndjekur, se jo dini shumë mirë se unë jam marrë shumë vite me fotografin, kam ndjekur nga afër edhe hyrjen e emigrantëve të turmave të mëdha drejt Greqisë, edhe në zonat e para ushtarake që u bë pritja e shqiptarëve të parë. Në atë kohë na kanë pritur me krah të hapur, edhe njerëz më të thjeshtë na ndihmonin, edhe këtu në zonat të treva që kishte shumë njerëz, siç është treva e Koropis ose Markopulli që ka shumë arvanitas, si ishte edhe një pjesë që thithte shumë shqiptarë në atë kohë nga që flisnin edhe gjuhën. Na pritën mjaft mirë, por çfarë ndodhi, duke mos patur një regjistrim të rregullt të këtyre njerëzve që erdhin nga Shqipëria, registrimin tonë domethënë, askush nuk dinte se kush jemi. Edhe gjithsecili mund të bënte çfarë donte me konceptin e vendimit se askush s'ka për ta kapur kurrë. Edhe kështu filloi të ndryshonte edhe një çik opinioni i qytetarëve grekë dhe i vetë vendasve për shqiptarët. Edhe kjo është mos e vërtetë, megjithëse është shumë serioze. Sot biles vetë qytetarët grekë kanë arritur, nuk është vetëm nuk janë fjalë, po janë të vërteta, nëse dikur në zonën në trevën e Markopull, Koropi, Kuvara që jetojnë shumë arvanitas, i kishin dyert e hapura, pa qelç, sot kanë arritur të mbyllur. A është e vështirë të çash tamam në Greqi? Siç kanë ardhur kohët, tashmë është e vështirë dhe vetë për qytetarin grek. Edhe për këtë duhet jemi realist. Jo vetëm për shqiptarët. Jo vetëm për shqiptarët. Por në fillim kemi patur shumë mundësi, sepse na kanë pritur me krah të hapura. Dhe kishim shumë mundësi të ecnim përpara. Dhe gjithçka mund të arrinim vetëm me sinqeritetin tonë, me punën tonë dhe me ndëshmërinë tonë. Gjë që Blendi megjithëse këta janë edhe gishtat e dorës nuk janë një lloj. Po të vije prap tani për të parë Akropolin. Flas tani, do kishe mbetur emigrant? Duke ditur gjitha këto që di sot, këto njohje që kam sot, po. Do kishe vazhduar? Po, do kisha vazhduar. Sepse nuk është... Ka momente që do t'ikësh? Po, ka. Edhe momente që janë nga që kam arritur pas gjithë këtyre viteve të punoj, të jap shumë në këtë vend, po nuk kam arritur domethënë të vë diçka për veten time, për familjen time. Sepse kam punuar bësh diçka, të kem një shtëpinë time, të kem një mundësi që edhe nesër po të them në Shqipëri. Po mund mos ta kishe edhe në Shqipëri këtë? Jo, nuk kam përshtypjen se në Shqipëri mund ta kisha bërë. Jam ndofta edhe e shpreh me bindje të plotë se jam bërë pishman që ikan ato vite nga Shqipëria. Jo se nuk ja kaloj mirë edhe nuk jam shumë. Ka shumë që janë bërë pishman që kanë ikur në ato vite nga Shqipëria? Ka shumë. Biles ka nga ata që ndofta nesër nuk do të kthehen në Shqipëri, por duan të ikin nga Greqia. Duan të shkojnë drejt vendeve të tjera. Biles një pjesë e mirë presin të marrin këtë lejen e re me ligjin e ri, lejen 5 vjeçare që të kenë mundësi, do jap mundësinë të punojnë në gjithë Bashkimin Evropian.
po me faktin që bën korrespondent në shtypit shqiptar? Fiton diçka? Në çfarë mënyre? Si Duke njeri shkruar, jo, flas. Nga ana ekonomike. Nga ana ekonomike. Jo, është tepër qesharake. Këtu njerëzit edhe gazetarët vetë grek, domethënë që punojnë këtu, më thonë shpesh herë se këtu që ti je gazetar duhet bësh 2-3 punë. Dhe po nuk bëre 2-3 punë, edhe në jetën punë, në jetën profil. Vin gazetat rregullisht? Vin rregullisht. Biles këtu ja rastisht. Kemi gazetën tuaj, gazetën Dosier E që bëjnë korrespondentët, kemi edhe gazetën Tribuna. Ka dhe gazeta tjera këtu poshtë, një gazetë tjetër, gazeta Athinës këtu poshtë, intervista e migrantit, edhe jasas. Edhe gazeta Athinës, gazetën Athinës jo për të mburur, po gazetën Athinës e kam filluar unë para 6 vjetësh, biles e kam pakzuar me të emër, bashkë me gazetarin Agim Pipa që sot ndodhet tek Alçati. Hello, do you speak English? A little bit. How is going with the Albanian newspapers? Corriere in general. Mund ta pyesësh ai blen gazeta? Po spigjen në ta Gorazun e Albani i antropi. Ulasa Corriere bulla që foli. Ki gazeta me ta? Corriere është shumë edhe gazeta e Athinës, që është më e vjetra, që ka 6 vjet. Edhe këtë 6 vjet është e gazetar. Corriere kjo foli, ne ka thënë merë, eci në Roki. Gazeta Corriere është e përditshme dhe shet më shumë se gjithë atyre. Jemi edhe në zonën e Plakës, jemi poshtë Akropolit që ta dinë edhe. Ora do jemi në këtë periudhë sot, eci në kinona. Është edhe një kohë e vdekur, thotë dhe nuk ka më shumë turistët. Prandaj. Afti do kjo voli Albani do lëmë edhe operatorët e këto magazine do jeni ekipozh më kanë eci. Në këtë zonë jetojnë shumë shqiptarë dhe punojnë shumë shqiptarë. Ç'mendim ka për shqiptarët? Ti apo si e ke të Albanos? Kemi kam afro punëtorët e këtij. Ti dizi të kronja. Ja po pse po pjajnë, ine fetiki, narndiki, po stu zmepete. Υπάρχουν και σωστοί άνθρωποι, οικογένειες, υπάρχουν και άλλοι που είναι... Και εδώ σας έχει τύχει αρνητικά στοιχεία να σας δημιουργούν πρόβλημα και τα λοιπά. Ναι, δεν το κανένα πρόβλημα. Τι λέτε στις φωνές που ακούγονται ότι οι Αλβανοί μας πήραν τις δουλειές και πρέπει να φύγουν από την Ελλάδα κτλ. Τι άποψη έχετε? Κοίταξε, τότε δεν είναι άνεργοι, γιατί είναι Αλβανός, είναι Πακιστανός, ό,τι να είναι. Πρώτα δουλέψει ο Έλληνας και μετά, αν περισσεύει, να δουλέψει και ο Αλβανός και ο καθένας, όχι μόνο ο Αλβανός, οτιδήποτε. Γνωρίζετε σαν Έλληνας πολίτης ότι βάσει στατιστικών, κρατικών στατιστικών, οι Αλβανοί έχουν προσφέρει πάρα πολύ στην Ελλάδα και σαν εργατικό χέρι και τα τελευταία στα Ολυμπιακά έργα. Βοηθήσανε, ήταν περίπου 70% των εργαζόμενων, των κτιστών κτλ. Ήταν Αλβανοί. Το ξέρετε αυτό? Γιατί ήταν στην αμεροκάματα, γι' αυτό. Ναι, εσείς το γνωρίζετε αυτό? Γνωρίζω όμως πως ήταν κάτω στην εργαστική ζώνη άνεργοι Έλληνες. Ναι, αλλά αυτό το γνωρίζετε. Μια χωρίς δουλειά. Τέλος πάντων. Ευχαριστώ πολύ. Çfarë? Blendi. Po, çfarë? I thash, e pyeta që a ka shumë shqiptar këtu dhe My friend. na sa splirosum me I will pay for my newspaper. Ευχαριστώ πολύ. Çfarë? E pyeta se a ka shqiptar këtu, më tha ka shqiptar. A keni probleme me shqiptar? Këtu janë të mbyllur sepse është një periudhë vdekur tash dhe nuk ka shumë. Jo çfarë për shqiptarët. Por në përgjithësi ka shqiptar të mirë dhe të këqij. E pyeta se a jeni ndjeni edhe në bazë statistikave zyrtare dhe shtetërore se shqiptarët kanë dhënë një ndihmë të konsiderueshme dhe mjaft madhe në lojrat olimpike. Jo, në përgjithësi në ekonominë greke dhe së fundit në lojrat olimpike, bles rreth 70%, 75% e punojësve ndërtues kanë qenë shqiptarë. Edhe më thotë që e dini ju thotë se edhe një pjesë tjetër të Greqisë shumë grek ishin pa punë. Pra, çu do të Fillimisht, unë për shembull nuk i bleja këpucë të zamë 30.000 drami. Shkoj jam pire të bazoj vjetë, mund të mera me 5.000 drami. Ka fillu mu rrit dhe nivelli i kërkesave tona. Për shembull të shje galin qoni. Këtë do gjënat më të mira. Për disa ke mundësi, çdo prind jep gjënat më të mira për fëmin. Edhe për vete. Për shembull, shef, jam të punu, jam të dirësit. Pse mos ta vesh i gjatë bukur? Pse mos ta gjama tepër ta zam me qenja?
Pra kena arrit kërkesat tona. Ndryshe nga fillimet, pjesa më e madhe e emigrantëve ka ndërtuar jetën e tyre në Athinë. Koha e jetesës në banesa kolektive me 10-12 veta në një dhomë ka ikur dhe shumë prej tyre kanë ngritur një jetë normale. Nuk e dina. Si çdo komunitet masiv dhe relativisht i ri, edhe komuniteti i shqiptarëve të Greqisë ka organizimin e tij. Një numër i madh shoqatash që nga ato që punojnë për integrimin dhe mbrojtjen e të drejtave të emigrantëve e deri tek ato që merren me mbrojtjen e gjuhës, kulturës apo edhe të folklorit, kanë filluar aktivitetin e tyre vitet e fundit. Shtypi shqiptar vjen çdo ditë në Athinë dhe tirazhet e shitura të të gjitha gazetave në Greqi shkruajnë afro 3000 kopje në ditë. Një shifër e konsiderueshme po të kesh parasysh vështirësitë teknike. Po veç gazetave të përditshme të Tiranës, shqiptarët e Greqisë kanë edhe ato të përjafshme të tyre. E para është Gazeta e Athinës, e krijuar në vitin 1994 me një tirazh të konsiderueshëm prej afro 10.000 ekzemplarësh. Një gazetë që përfshin edhe faqe greqisht dhe që merret më shumë me jetën dhe problematikën në të cilën emigrantët hasen çdo ditë në jetën e tyre. Shqipëria dhe ajo që ndodh atje është një pjesë e konsiderueshme e gazetës. E dyta është Gazeta Tribuna, një gazetë më e re, por që ka zënë vend në tregun mediatik të emigrantëve me një tirazh prej afro 7.000 kopjesh dhe një problematik jo shumë të ndryshme. Kësaj larmie shtypi i shtohet edhe zëri një radioje, ngritur nga Bashkia e Athinës, ku edicioni i lajmeve lexohet në shqip. Të dashur dëgjues, mirëmbrëma. Po fillojmë emisionin Shqip në Radio Athina 94. Në mikrofon për ju Dritan Haxhia. Ora në këto momente me orën e Athinës është 8 pa 10 minuta. Do të na ndiqni deri në orën 8 e 10 minuta. Jeta kulturore është paqe pasur se në Shqipëri dhe pothuajse çdo javë në kryeqytetin grek është i ftuar një personazh i njohur i jetës kulturore apo artistike shqiptare. Gjatë pak ditëve të qëndrimit në Athinë, brenda një dite zhvilloheshin 2 koncerte njëherësh, njëri prej të cilëve kishte si protagonist këngëtaren e njohur të muzikës popullore Bujar Qamiri. Shqipëria ka filluar të jetë për ta e pranishme edhe ekonomikisht. Rreth një vit më parë, një degë e Bankës Amerikane të Shqipërisë u ngrit në Athinë dhe sot ajo vijon të jetë një ndër bankat më popullore mes emigrantëve. Një bankë që ka cënuar qoftë edhe tangent monopolin e padiskutueshëm të bankës kombëtare greke, të Alfa Bank apo të bankës së Pireut, me një staf të specializuar kryesisht emigrant, aty të presin dhe të drejtohen në gjuhën shqipe. Por nëse Banka Amerikane e Shqipërisë ka qenë një avantazh jo i vogël psikologjik për emigrantët, ndërtesa e re e ambasadës shqiptare në Athinë dhe flamuri gjigant në hyrje të saj, padyshim që janë simbolet e një krenarie që vihet relet. E vendosur në një nga lagjet e rëndësishme rezidenciale të Athinës, në rrugën që të çon për në aeroport, godina reflekton seriozitet dhe dinjitet, jo rrallë të munguar në ambasadet e tjera shqiptare në botë. Emigrantët thonë se deri në gushtin e vitit 2003, ambasada që e vendosur në një godinë të vjetër në qendër ishte fare e vogël dhe as pak dinjitoze. Në dyert e saj prisnin për ditë me radhë emigrantë që kërkonin legalizimin e dokumentave apo pasaportat e reja dhe shumë prej tyre që vinin prej ishujsh të largët e kalonin natën thuajse për herë në trotuarin përballë. Një pamje mirimi që tashmë i takon një kartoline të së shkuarës. Godina e re, e madhe dhe funksionale, me një personel rekord prej 29 personash, është adaptuar dhe përshtatur për veprime të shpejta dhe intensive konsullore. Sipas të dhënave të vetë personelit, vetëm në vitin 2004, aty janë kryer afro 140.000 veprime konsullore, janë lëshuar 20.000 pasaporta me një mesatare prej afro 500 shërbimesh direkte në ditë. Një shifër e frikshme, por normale po të mendosh numrin po kaq impenjues
prej afro 800.000 emigrantësh shqiptar në Greqi. Sipas një filozofie të re, shërbimi kryhet jo vetëm gjatë orarit zyrtar, por me ndihmën e një operatori telefonik. Emigrantët mund të marrin informacion edhe më pas. Me ambasadën shqiptare në Athinë. Eqet e kalesit in albaniki presvias in Athina. You have reached the Albanian Embassy in Athens. Për informacione në gjuhën shqipe, shtypni butonin me numër 1. Formoni numrin e brendshëm të dëshiruar në rast se e dini atë. Për informacione të karakterit konsullor, shtypni 1. Për sqarime për procedurat e pajisjes me pasaporta për shtetasit shqiptar me banim jashtë shtetit, shtypni 1. Për legalizimin e dokumentave, shtypni 2. Legalizimi i dokumentave. Të gjithë shtetasit që dëshirojnë të legalizojnë dokumenta të tilla si certifikata, dëftesa shkolle, vërtetime e tjerë. Shumë nga punimet në ambasadë janë kryer nga vetë migrantët apo firmat e tyre, ndërsa disa nga artistët që gjenden atje kanë zbukuruar muret me krijimet e tyre. Kanë ditur të krijojnë brenda mureve të një godine të vogël pikërisht atë që ju mungon, një copë Shqipëri apo një pjesë të vendlindjes. Nuk mund të them me saksi se sa janë ajo pjesë që mund të kthehen nesër, por natyrisht brezi që ka lindur këtu apo që kanë ardhur shumë të vegjël, që kanë filluar një punë, që dikush edhe është martuar etj, nuk besoj se kthehen kollaj. Kjo ide që padyshim është e njohur edhe për grekët, i ka shtyrë shumë nga partitë politike që t'i konsiderojnë emigrantët si një potencial i rëndësishëm votues në të ardhmen. PASOK, partia e drejtuar nga Papandreou, është e para që ka hapur dyert për ta dhe në kongresin e fundit, një muaj më parë, 50 emigrant u pranua në komitetin e përgjithshëm drejtues të saj, shumica e tyre shqiptar. Shoqëria greke është një shoqëri goxha e mbyllur. Të qenit qytetar grek ka një domethënie absolute për Greqinë. Në qoftë se nisë pas nesër një jurist shqiptar i cili ka mbaruar këtu shkollën, kërkon të ketë të njëjtat të drejta në ushtrimin e profesionit, në shtetësia legjislacioni grek ja pengon diçka të tillë. Ose për shembull dikush tjetër që ka studiuar për diçka tjetër, dhe do të ketë të njëjtat të drejta në ushtrimin e profesionit, ose mund të emërohet në shtet, ose mund të jetë mësues, ose mund të jetë inxhinier, kufizohet nga legjislacioni grek, i cili ja atribon këto të drejta vetëm në shtetësin grek. Grekët e kanë shfrytzuar jo pak dhe jo vetëm për qëllime ekonomike praninë e emigracionit shqiptar në vendin e tyre. Sipas PNUD, institucionet greke janë shprehur dhe e dinë që emigrantët kanë rritur ndjeshëm numrin e grekfolësve në Shqipëri. Ky komunitet që dikur nuk ekzistonte ose ishte i limituar vetëm tek minoritarët dhe disa zona grekfolëse të Bregdetit të Jugut, tashmë është bërë mjaft evident kudo, përfshirë edhe kryeqytetin, Tiranën. Po kështu, sipas të dhënave të tyre, prezenca e minoritarëve në Shqipëri është rritur ndjeshëm, padyshim, në mënyrë artificiale, për arsyen e thjeshtë se shumë emigrantë kanë shfrytzuar lehtësitë që kanë minoritarët në pajisjen me dokumenta dhe janë paraqitur si të tillë, edhe pse mund të quhen Mahmud, Jusuf, Muhamet, Gjon, Gjin dhe nuk kanë asnjë lidhje me këtë origjinë. Me sa dijon, mos bësh gabim, po të shohim dokumentat e gjeshtë civile në Shqipëri mund të ketë 70.000 minoritarë. Këtu në Greqi deklarohen 400.000 minoritarë. Minoritarë prej Puke, minoritarë prej Dibret, minoritarë prej Kuksit. Në Athinë ka shumë vetë sot që besojnë se problemi më i madh i emigrantëve shqiptar në Greqi nuk është as legalizimi, as pozicioni më i mirë në shoqëri, as raporti me atë që konsiderohet dhe quhet paragjykimi grek, por një tjetër. Pas 15 vitesh, sëbashku me emigrantët e brezit të parë në Greqi, ka filluar të hyjë në jetë brezi i dytë. Bëhet fjalë për fëmijët e emigrantëve që kanë shkuar në Greqi së bashku me familjet në moshë fare të vogël, midis 1 dhe 5 vjeç, si dhe ata që kanë lindur në Greqi. Ndryshe nga prindërit e tyre që e ruajnë ende sot të fortë identitetin e tyre shqiptar, brezi i dytë nuk ka ndonjë lidhje me vendlindjen e prindërve. Pjesa më e madhe e tyre nuk flet shqip, dinë fare pak gjëra për Shqipërinë dhe ndihen pjesë e shoqërisë greke. Por këta të rinj apo adoleshentë vijojnë të shihen ende nga grekët si të huaj. Si quhesh? Eralda Tafilaku. Si? Eralda Tafilaku. Eralda. Ne. Me se merresh tu? Je në shkollë? Jam në shkollë. Në çfarë shkolle? Në vit parë lice, i bjen në vit dytë në Shqipëri.
Si ke marrëdhëniet me shokët e klasës? Mirë. Klasë me vendasit? Me grekët, me vendasit? Mirë. Jam shumë e lidhur dhe jam mirë. E ke problem që je shqiptare? Se them të drejtën pak. Sepse është një gjë si ullje, më ullin të tjerë dhe ndjen pak si keq, po s'ka gjë. A çfarë të them? Si e ndjen? Si ta vën dukje që ti je shqiptare? Çfarë? Qërin, jam sikur jam një huaj dhe jo sikur jam një lloj me tjetrin, sikur me ulin një qik. Po s'ka gjë, kam shoqëritë të tjera, unë nuk rri gjithmonë vetëm me grekët. Ku të marrosh shkollën? Çfarë planesh ke? Dua të bëhem si thonë shqipaman? Dikjegoros. Greqisht është kjo? Ke probleme me gjuhën shqipe? Kam. Po pse? Nuk flisni? Nga që nuk flas shumë, më shumë flas greqisht, prandaj. As në familje se përdorni? Përdor në familje, po gjuhën jo shumë të pastër. Flas pak fjalë. Gjysë greqisht, gjysë shqip. Ashtu. Sa vite ke këtu? 5 vjet. Por Eralda është vetëm njëra prej emigrantëve të rinj që kanë vetëm 5 vjet në Greqi dhe që kanë mbritur në një moshë jo aq të vogël. Imagjino se ç'mund të ndodhë me ata që janë larguar në një moshë më të vogël apo që kanë lindur në Greqi. Nuk ka asnjë politik integrimi ose aksesi të tyre në tregun e punës. Pra, një nga problemet më kryesore tashme të vetë shoqërisë greke dhe jo vetëm të emigracionit shqiptar është pikërisht çfarë politike të ndjekin me brezin e dytë. Nuk do të harrojmë të faktin se brezi i dytë është një brez i cili shumë herë nuk e flet fare gjuhën shqipe, vetëm ndoshta e kupton, por është një gjuhë që s'e ka kultivuar fare, ndoshta vetëm brenda rrethit familjar të ngushtë. Është një brez i cili ka adoptuar modelin social të shoqërisë greke. Është një brez që thashëm përpara që ka ndjekur sistemin arsimor grek dhe është një brez i cili nuk ka asnjë pikë referimi tjetër përveç shoqërisë greke dhe që në shumë raste nuk e mendon asnjëherë kthimin mbrapa. Pra, nëse këtij brezi të dytë nuk i jepen mundësi të barabarta të aksesit në tregun e punës dhe të statusit ndoshta të qytetarit grek, do guxoja të thoja, do jetë një problem shumë i madh për të ardhmen e vetë shoqërisë greke. Do jetë të thoja një bombë me sahat, si që themi në Shqipëri, mos të grimi këtij brezi, do ekzistojë mundësia e krijimit të getove. Nëse emigrantët e brezit të dytë janë tashmë pjesë e pandare e shoqërisë greke, baballarët apo vëllezërit e tyre më të mëdhenj vuajnë ende nga dilema e vjetër, të qëndrosh apo të kthehesh. Kur je i vogël, bën dhe gjëra më që nuk i mendon shumë. Pastaj nuk e di, ndërgjegjësohesh, diçka e tillë. Ndoshta sot nuk e bëja. Po ku di unë jam në Tiranë, kam kaluar vitet mia të fëmijërisë, te shkolla 11 janari, tek kudo, domethënë nuk e di, është qytet shumë i dashur për mua. Sa herë që bile verën e kaluar që kemi qenë për xhirimet e filmit Peng me regjisorin Konstantinos Janaris, ku patëm fatin të luante Ndriçim Xhepa dhe Raimonda Bulku, ishte mrekulli për neve. Dhe kështu kisha një krenari, domethënë që 2 aktorë shumë të mirë shqiptar vinin dhe të luanin këtu. Verën e kaluar ku pothuajse gjithë verën kam qenë në Tiranë, kur mbaroi filmi nuk më ikej nga Tirana. Nuk doja të rija në Tiranë. Jo, do jetoja në Tiranë. Sepse si vendi dhe si dheu jot nuk ka. Kudo që të vesh, në çdo vend të botës, si patrita nuk ka, asnjë është. Natyrisht, si adheu do thuash. Patrita adheu, kudo herë. Po të dish të kërkosh dhe po të dish të kërkosh vetveten edhe në një vend, mendoj që e gjen. Unë personalisht kam gjetur dritë. Edhe në qoftë se Greqinë shumë njerëz do ta trajtojnë si një tunel, domethënë. Kam marrë malli. Kam marru shkollën e mesme bujqësore. Si shkon për në kombinat. Nuk e di, është akoma shkolla. Po aty kalova 4 vjet, vjetët më të bukura. Isha i ri, isha
16 vjeçar. Shqipen që kur të theni në Tiranë, vetëm me gjëra që do vazhdoni të mbani mend janë xhamia dhe sahati. Që Tirana ka Jo, e shoh, kam marrë shaq televizive dhe shoh lajmet përgjithësi kohët e fundit, tani që jam kthyer në shtëpi, sa ka mundësi. Mundohem të marrë vesh, më thonë shokët që është ndryshuar Tirana, ka bërë shumë gjëra, janë bërë pallate, është bërë një hotel, aty ky ishte Kemal Stafa, tani është bërë një hotel ke Universiteti njët, janë bërë shumë gjëra. Nuk po mundohem ti mendoj si mund tjetë. Grek ka një shprehje, që të ta thëmë prapë shqip. Shqiptar, u albanos i në anangjeos kakos. Shqiptari është zgjidhja e detyrueshme, zgjidhja kesh e detyrueshme. Specialist grek thonë se pandimin e emigrantëve shqiptar, sistemi grek i pensioneve mund të binte në kolaps. Ata derdhin sot afro 7% të sigurimeve greke. Po sipas të dhënave zyrtare, 3 deri në 4% e GDP-s greke ju llogaritet si kontribut emigrantëve shqiptar. Është një sasi e madhe grash emigrante të cilat punojnë si ndihmëse shtëpiake, duke dhënë një kontribut i cili është vlerësuar edhe nga vetë ekspertët grek, sepse duke kryer punë të ndihmëseve shtëpiake, u krijon mundësi grave greke që të merren me punët e tyre, të afirmohen edhe profesionalisht, po edhe nga ana sociale. Nëse ndihma ekonomike ndaj Greqisë është evidente, një tjetër, ndihma ekonomike ndaj Shqipërisë është padyshim jetike për ne. I pyetur 10 vjet më parë se cili është eksporti kryesor i Shqipërisë, përfaqësuesi i atëhershëm i FMN-s në vend deklaroi: eksporti i krahut të punës. Sot, mbi 1 milion emigrantë shqiptarë sjellin vendit një të ardhur prej më shumë se 1.2 miliard dollar sipas PNUD. Afro 30% e GDP-s në Shqipëri vjen nga kursimet e emigrantëve në Greqi. Gjatë periudhës 15 dhjetor, 15 janar që u dha leja e ministrit të rendit për të bërë festat e fundvitit në Shqipëri, për ato që nuk kishin dokumenta të rregullta lëvizjeje, kanë kaluar rreth 170.000 vetë. Këto 170.000 sikur benzinë dhe një kafe dhe ku diun, detyrime familjare etj. Janë, por kontributet vjetore me që kam e dhëna edhe nga bankat greke, por në mënyrë të veçantë nga banka amerikane e Shqipërisë ju hap, shkojnë ke 600 dhe 800 milion euro në vit. Bllokimi në kufi e emigrantëve, i konsideruar shpesh nga mediat shqiptare si i qëllimshëm, ka krijuar jo rrallë betejë të forta mediatike, por Bashkim Zeneli mendon se ky është thjesht një egzagerim. Është punuar shumë me 2 pikat e kalimit kufirit në Kakavi dhe në Kapshtic. Nga 1 apo 2 sportele që ka pas në 2 krahat, janë bërë me 7-8 sportele, me kompjutra etj. Njerëzit lëvizin lirshëm, por tani nëse janë 200 makina dhe të 200-t kanë ardhur para 10 vjetësh, si kanë ardhur dhe kanë ndërtuar tani jetën e tyre. Le të presin një orë. Rëndësi ka mos të fyhen, rëndësi ka mos të griset pasaporta, mos të vetë një vulje nxituar që të mos i pranojnë nesër, të mos dyshoj tek çdo shqiptar dhe tek çdo pasaport shqiptare, po që do presin. Tani kanë kaluar kohë. Disa i kanë harruar aventurat e ikjeve të para. I kanë zbehur kujtimet e një kohe që detyroi të niseshin përtej kufive. E kanë mbyllur brenda tyre dhimbjen për të afërmit që kanë larg apo për atë dheun që ndryshon. E ndjejnë se në Greqi i konsiderojnë të huaj, por e dinë se edhe në Shqipëri kanë mbetur pas. Vendet e lëna bosh janë zënë dhe ata që dikur sakrifikuan duke ndenjur, që nuk u larguan, kanë krijuar një tjetër hierarki në shoqërinë shqiptare. Ndaj mes 2 dhimbjesh, për atë dheu në lëndë dhe për mungesën e atë dheu të ri, ata vijojnë të jenë atje. Monumenti një kohë të dhimbshme, dëshmitar të kolapsit e një regjimi absurd dhe pararoja e parë e një kombi që ka filluar ta kuptojë se rimëkëmbja e vetme është ajo përmes punës. Dhe ata punojnë çdo ditë, duke qenë ura reale e prekshme në marrëdhëniet mes 2 vendeve dhe 2 popujve. Problematik ose jo, të dëshiruar ose jo, emigrantët shqiptarë një nga faktorët kryesorë të bashkërendimit ose të marrëdhënieve midis 2 popujve. Janë një faktor mbi të gjitha, ja më aftë rëndësishëm ekonomik, janë një faktor rëndësishëm ekonomik për Shqipërinë,
ku rreth 5 deri në 7% e GDP-s së Shqipërisë vjen nga ndihmat e emigrantëve, pra një ndihmë e jashtëzakonshme, një ndihmë e cila shkon në disa miliona euro, disa qindra miliona euro në vit. Por ashtu janë një faktor kaq i rëndësishëm ekonomik për Greqinë. Rreth 650.000 emigrantë legal shqiptarë në Greqi janë krahu i parë i punës për disa nga sektorët më të rëndësishëm dhe jetik të prodhimit grek, sektorët të cilët duket se nuk kanë gjetur krah pune midis vendeve, pra midis grekëve. Mjafton thuhet vetëm se shqiptarët, emigrantët shqiptarë, pra pjesa më e madhe e tyre janë kontribuesit kryesor të sigurimeve shoqërore greke me rreth 7% dhe janë ata që kanë garantuar sistemin e pensioneve greke për të ardhmen. Por nuk është vetëm kjo. Rreth 30.000 shqiptarë kanë qenë ata që kanë ndërtuar një pjesë të madhe të veprave olimpike, të veprave të Athinës për Olimpiadën e vitit 2004, kanë qenë ata që arritën dhe mundësuan që kjo olimpiadë zhvillohej sipas gjitha normave dhe në kohën e dur. Kanë qenë këta emigrantë që siç shpreh Dora Bakojanis në një nga deklarimet e saj vetëm pak orë përpara lojrave olimpike, tashmë shqiptarët e kanë një monument tyre në Athinë. Kanë veprat olimpike, kanë fshatin olimpik që u ndërtua me djersën, lodhjen, mundin, por natyrisht dhe me pagesën e 30.000 shqiptarëve, punëtorëve shqiptarë.